policë kemi ne? Sa policë mund kemi ne për shembull doktorë të cilët kanë mundet të kenë bërë një studim të tyre për qëndrueshmëri mendore. Se ne flasim për njerëz individ të cilët janë të botës së krimit. Dhe sot, edhe një herë pyetim, pra, nuk kemi sigurt. A vin dot të a vin të gjithë policët apo të gjithë oficerët e policisë për të bërë një, siç bëjnë ata kontrollin e tyre fizik, ka normat e tyre fizike? Kjo është një pyetje. Në raportin ka një raport mjekësor. Kjo po, kjo është një pyetje në dy pyetje kryesore që shikon, unë do i bëja në lidhje me këtë çështje. Sigurisht që unë personalisht kam pasur edhe pacient apo klient të cilët punojnë në forcat e rendit dhe që kanë ardhur për të kërkuar ndihmë për shkak të problematikave tyre të ndryshme. Por është rëndësishme që për profesionistë të fushave të ndryshme të cilët janë në kontakt të drejtë për drejtë me popullsinë dhe kanë një rol për shkak të profesionit të rëndësishëm dhe të me përgjegjësi shumë të madhe në menaxhimin e situatave të vështira, është rëndësishme që të kenë jo vetëm mundësinë sipas nevojave të tyre, por të kenë edhe si thuaç check-up-e të periodike, le të themi, të gjendjes së tyre emocionale dhe mendore. Në dijenin time jo.